Në Jakukur e gjithë vëmendja është e përqendruar në reformën territoriale dhe ndryshimet që pritet përfshin njësitë e qeverisjeve vendore. Dldp në Shkodër ka mbledhur të gjithë aktorët e njësive vendore, me qëllim rishikimin e strategjisë së decentralizimit. Prezent në këtë takim, kanë qenë përfaqësues të Dldp-s, përfaqësues vendor, por edhe përfaqësues të programit USAID, të cilët janë pjesë e grupit punës pranë Ministrisë së Çështjeve Vendore. Dldp ka synuar të përmbledhë eksperiencën e saj të punës me njësitë e qeverisjes vendore, praktikat e mira nga projektet, të mbështetura në përfitim të njësive të qeverisjes vendore dhe të hartojë rekomandimet të cilat do të konsiderohen në strategjinë e decentralizimit. Gjatë këtij takimi, ekspert të fushave të ndryshme, qoftë sa i takon taksave vendore, menaxhimit të mbetjeve urbane apo edhe shërbimit ndaj qytetarëve, janë diskutuar format të cilat këto procese, kaq të rëndësishme për jetën e qytetarëve, të mos ndikohen nga këto reforma, të cilat janë në sinkron me njëra tjetrën. Dldp funksionon prej vitesh në qarkun e Shkodrës dhe Tlezhës me projekte mbështetëse për njësitë e qeverisjeve vendore në fushat ku janë të lidhura drejt për drejt qytetarët. I pranishëm në këtë takim, përfaqësuesi USAID Fatlum Nuria është njohur me propozimet të cilat do të përçohen më pas edhe në komisionin i cili do të vendosë për ndryshime që do të ketë procesi i decentralizimit të njësive vendore. Prapë bashkëpunimi është i detyrueshëm.